Pse? Oh. Ku e more këtë kerr? Do, ta ipet bëja more. Kadeti diçka më ka prish, diçka një farë karburatori edhe një farë zisha po thojnë të gjeka, të sene, ja mora ta ipet tash desa ta ndaj mishti. I mirë ku ka? Super, eksa, super, perfekt. E, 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 ja, ki pa mor ta ipin, ajo kun me po. Jo pse shko ta ipi? Oh, shumë keq, u rrëzu pe kulmit rrëzu. Edhe ka pshtu? Po i ka pshtu ti në torë, po demokrati po i ka thy komën. Qysh ka thy komën? Tu bëjt pulën, Të pul. Pulën ato që kanë në shtëpisë, një me nërsetlla dhe me vesh got. Pulën do ja kojsha pulën në shtëpisë, cilën pulë tash. Që ke? Ja s'po kuptoj këtë gjë. Po s'kuptoj që normal në torë se du të 100 herë me ta spjegu, më marr vesh një herë. Po vesh ti s'po dish me spjegu. Ah, tash e morra vesh, domethënë problemi koka te unë, apo? Mirë. Ka hy pula në kulm. Qysh ka hy pula në kulm? Që? A pse çfarë pyetje bësh? Më thu se me rëndësi qysh ka hy pula, nuk veze qysh ka hy ta ipi, po pula qysh ka hy kulm. Mirë ki, që po të vesa një herë. Qysh ka hy ta ipi në kulm? Ta ipi ka hy në kulm asi shkallët, nësi shkallë të rrymës, si livë që në shesh që qesin dritat në për vitri, veç asi. E kur ka marrë ai ato? I ka marrë me qira, o nëntora më su po pe lopë, më bët me axhin, me shkallë druni që i ka për mas shupës të shtëpia, me që ato ka hyp. Po që pas ribe mos u bë nervoz, po unë e thash një herë ty ma herët, ti nuk je do ditë mi spjegu ngjarjet hiç. Mirë, pe fillimit. Ka hyp pula në kulm. Çfarë mora vesh? Mirë. Ta ipi o dalë në borë. E ka pa pulën në kulm. Ka dasht me trem, s'ka di qysh me trem, e ka i këpucën, i ka gjyt me këpucë. E tani? Po që të qysh be tani, që të thash e kon me pa, që koq? Aha, jo si më kon. Mirë, E me no. demokratin? Shka me demokratin? A the demokrati ka hy në kulm, e ka thy komën. Ç'e ka thy komën? Po ka ra ta ipi për mide. Aha! Ah, Që të thash e kon, e kishe marrë vesh. Edhe çka ka ndodhur me demokratin, edhe çka ka ndodhur me Taipin, edhe me këpucën edhe ishe kry. Çka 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 s'po ta kujto më shumë. U kry. E me pulën çka ka ndodhur? Ta qip, pulja nuk bën ta qip, shele gojën tok më. U kry. Majmun. Top, top, top. Topi nëntorit, topi nëntorit. Top, top, top. Ora 7. Shokimë. Top, top. S'marrësh vesh ti, hajt. Vërtet. Ha? Po të pëlqen? Po, çka duna me bo në këto? A, që është kallëzoj unë krejt që dush me bo, veç ti mos me u gut. Una? Mu po më thua? Ty po të thëmë normal. Se menova që pi thu vetës. Po me vetën nuk me folë si sa Tinka. Okej, Okej, Tinka, mas pari unë njerëz të trullaft nuk i du, okej, unë e pranoj gabimin. Apo nuk është ndonjë farë gabimi, unë s'po them që ti bën e gabim, ti me kalimin e kohës mësohesh, mirë po me rëndësi është, a di që thojnë kush gutët, Çka? A s'pe disha? S'pe disha? S'ka rëndësi. E mëson me kohën. Qështu Tink, që ky ka me kanë recepcioni ku ti ke me punu? Okej? Okej, Që ky është telefoni që ti... po e di unë çka është telefoni. Po edhe unë e di që ti e din çka telefoni, unë vetëm deshta me tregu qysh funksionon. Edhe qysh funksionon e di. Okej, a mund është me vazhdu? Ti e kap këtë pjesën e telefonit, e qet në vesh e thu, alo përshëndetje lule madhe urdhnoni, ata e bëjnë porosinë edhe ti e mbyll telefonin. Që kaq? Çka që? Ama veç nuk dush me u gut. Okej, po unë e kom menu që duhet sa ma shpejt, se që ka mu bo hapje sa ma shpejt. Po, është e vërtet që ka mu bo hapja shumë ma shpejt, po s'dush mu gut, that's it. Laptopi është i lidhur me internet. E a muj me hi Instagram? Që ki? Po a më the mos mu ngut. Po të thash mos mu gut, po nuk të thash mu zhagiting. Ku pe di tash unë... Tinka. Më fal. Mos mi bo nervat. Okej. Super. A di që kemi bati për sot? Kemi hi web Gjirafa Mall. Kemi i këshyr krejt produkte cilat ata i shesin online. Edhe kemi ja këshyr çmimet ka sop i shesin ata. Që to ti mu mi shkrum krejt. Ma ndej unë kur vi i analizoj, edhe këqyri na kuj do të mja rrit çmimin, kuj do të mja zbrit. Që me këqyr ku me fitu, po në fakt ma shumë kena me fitu se sa që kena me hup. Sa ta e kanë edhe Black Friday, bojnë kogja lirime, kështu që po besoj që kena me fitu shumë. Okej? Okej. A po kupton tash qa kemi bo? Po si e ke qelë gojën, sa të kum di qa keme thonë? E lëmja unë për ty. Hajde. Me kret, ngo qëta. Ngo bre kur thëmë unë e ty, kret. Ishte ora 12 pas mesnate, kur papritmas dëgjova një ulërimë të çuditshme në kajde të dhelpnës, e cila më frigoi aq shumë sa që më shpëtoi pa kaki në pijama. Prit, prit se ka alo, prit. Por, pasi nuk guxoja të dilja tek qenefi nga që ishte natën vonë, dhe as hëna nuk po shëndriste, më zu gjumi ashtu deri në mëngjes. Kur u zgjova, kaki nuk ishte aty. Çfarë ndodhi vallë? A mos ishte e gjitha vetëm një ëndërr? Ma, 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 Liri, ma se s'ka kuptim, ik, mos ja lexo senet personale, se... Oh, mezi s'po pres me kur po bëhet sabah me shku n'punë veç me pa çka ka shkrue qatë ditë. Ma be Liri, ma se s'ka kuptim për një, me ja lexu, po ik, mos lexo. Ja pa lexoj edhe mirë, ani budalla e kish mshef aty te ky Armani, aty ku i lojnë uniformat. Ka kujtu zërë që Lirisë t'keqen nuk i shko menja ku e ka lo, po ku m'ik mu naj sen? Te uniformat, veç pak një me Liri, pse s'kena unë e Lulja uniforma? Ja, ku di unë, ja, për atë punë du të me fol me Xhemalin, jo me mu. Jo, la bash pas nga me fol me Xhemalin, pse na mos me pas uniforma? Bash mi thonë me na pru të uniforma si piloti që jo me ato shoqet e veta. Po, po, në ambasadë jena Liria, po dhe me farë ka me gjampe nuk bën, në një farë forme ambasadori jema. Qashtu pe bja ti i bra? Po, foli me Xhemalin. Pre, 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 se ma kujtove ti bash për uniform. Që, që prit ngobre, 7 shkurt. Dita ime e parë e punës, dita kur për herë të parë nëntor Elshani veshi uniformën e forcave të rendit dhe sigurisë në ambasadë. Urime nëntor, urime Kosovë. E bëfsh krenar gjithë Suharekën me rrethinë, he nëntor, he pidhnone. O di qa ke. O le zonja. Mama i kliri, E, cec. ma jep, ja, ja, se s'ka kuptim, po nuk po na zënë as durohet. Po hec bërë sa ashtu kështu s'po ka punë të lora hat vallaj si t'ma lexojsh një, haj. Ditë e diel ditë pushimi. Sot dolëm të shëtisëm me Demokratin mu tek rruga kryesore në Suharekë dhe t'i shihnim veturat që vijnë nga kryeqyteti. Unë i përshëndesja me dorë, kurse Demokrati ishte zhveshur cipridon. E kishte fshehur bilbilin mes këmbëve për t'i hutuar shoferët. Shoferët nuk mund t'i binin në fije se a ishte djalë apo vajzë. O budalla. Ja qiva nonën. Çfarë budallës? Mirëmëngjes! Po dreqit hong, po ti kërsit kur t'hish mrena. Po dreqit hong një me, po ti kërsit hut kur t'hish mrena. Oh, pi kurit e keni bo me kërsit ju? Prej që ekziston dera, mas pari s'kan di që është, e kanë provu kështu si bastonin, tak, tak, tak. Sa mirë e ki lidh, interesant. E, ka ra puna këtë komplete ku më dhinë të asë një njeri gjallë so hiq. Qa po të rrok ty, qa po të rroka, ka ra puna, s'ka ra puna, aj ti kry punë me krabza atje, ku po të hanë ty për aplikanta? Një me ku po të hanë ty për aplikanta? Qysh s'u më hanë mare, e, nuk o marrë në rregull kjo, se edhe pak nështë nështë ambasadë s'ka moto, në shka bojmë pa punë, ha? Pa, a i thash mirë, Baxhi Ibrahim? Po, po, qaja, qaja, qaja nëntër. Pse po quhesh tash ti me të fillu? Ku me të fillu ma asnjë njeri gjallë, sa? S'ka njeri përpara, hiq asnjë njeri s'është, edhe e, ngomni, unë e kisha thonë me majtë mirë me Basrin. Pse me Basrin kishe? Qysh pse, se ai ki pasa pacientin pe ka, edhe në ditë veç kur bëhet ordinancë këtë komplet, ai, ai, jo që nëjsen po mu ma thejnë, se për shembull e para njënën A, e, mu më ka të vetin edhe ma nga të vetit, edhe e dyta në B, këtë punë ka nevojë për sigurim. Ama ti Haxhi Ibrahimi ku mundin e qish njënën ku ki me punu ti se? A më shajt, a? Jo, jo, po thom, nëse më shilet ambasada ku e qish njënën në përgjithësi kështu, se jo. A jeti Basria? Hofa, po, mos kofsha, unë jam urdhno. Okej, më gam. Unë ku marrë këtu ma herët për me apliku për vizë, po s'ma kanë dhonë. Ty s'ta kanë dhonë vizën, a? Shu të na e kun s'ta kanë dhonë, a? Po mira une. Edhe, edhe ndashë me ditë shumë ka met hatri. Se dyqysh për shkak të qasaj viza, unë s'ku mujt me marrë pjesë Miss Evropa Continental. E, dyqysh kur hina, pat mu kthy filme. Po normal ai film është ai kthehet, më po vjen keq, çka munda me ti mund? Ngam. Seni i parë që duhesh me bo, është me shku mi bo hora ata dy që janë atje. Edhe mi u thonë, qysh s'ja ken, po ja jep një vizën të lifar majmuni, e s'po, s'po ma jep një mu, e, me të mek, mu, a bëden jo ty, ju thu ti aty në asaj qikës ja keni jep vizën, e jo ty, po mu. A, a po më kupton bre? Po, po, mër, po, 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 edhe të e kuptova, tjetër në isan? Edhe, nëjse ata për vete e kanë, Po, më se a din që thonë, qysh çelet një dritare, mshe, jo, qysh mshelet një dritare, çelet një derë, diçka qështu, a po din? Amo nejse se Keq, jo, jo, keq ta paska bo, keq paska konë edhe ty, paska konë keq, shumë keq paska konë, deri kjo qikit. Po, mëre, po, aj se. Bohet më edhe kjo punë, po unë s'po kuptoj tash ti ai ardh mu anku, ai ardh me me apliku për vizë, ai ardh mi bo hora ato, din se s'po di marrë. Jo, unë e kum ardh për këtë tjetër sen. A vjen ky polici jashtë që është këtu? Oh, falementori. Po? Po, ai ma ka bo që ti je mjek. A është e vërtet që je mjek, a? Po, pak e zjom, pak jo mjek. Po Se jo. diqysh, a din, s'un e let shaheq në ambasadë, me pas si mjek, diqysh i beke sikur me ardhë, me marrë vizën në spital. Si sa mirë e ke lidh, spital, marr Me marrë, me marrë vizën e, super, qa ka me shumë mirë, pra, super, o lidh kjo. Po, qashtu të me bo, ardhë puna e shtu, marrë, me marrë vizën tu në spital, mirë. Më fal, mirë, ku është problemi tash ti? Çka mund me të ndihmu unë? Çfarë problemi ki ti? Nga. Se si krejt njerëzt edhe unë kom probleme. Edhe unë jam njeri. Po, më pesho, koke, jo njeri. Për te njerit koke, urdhno. Edhe uh, krejt njerëzt kanë probleme fiziologjike. Edhe unë, po më doket kohëve të fundit prej stresit, a s'di çka, veç jam të liru gazna. Ty gazna kësi termal, gazna pordha? Po, po pordha, po fan, që pordha? Ku më di çfarë është? E ki, po, fort kisha pasur me tani herën e pordhës tonë. E ki ta herë, po s'ka lidhje me mos u mërzit. Unë e thash se çfarë problemi ki. Ah, u, qyr, qyr, qyr çka kom bo sot? Sot me sabah bile e kom bo taze, është me se kjo bëhet, kjo bëhet, kjo bëhet me ananas, ka pak papaja mrena, ka dhe McDonald's i përzim. E, e qa mi e bu kësaj, mi ly hunën që mos me një erën a që? Jo, po jo, këtë dush çdo sabah me hongër ka i lugë, me lugë me hongër, edhe... Okej, atë ma jep lugën, pra. Lugën, jo, ma jo, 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 në shpi, në shpi, ku shkoj në shpi, Aha, jo, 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 okej, se jo, me për mos, luga që- jo, jo, ti e hajsh të një lugë, për mos me ardhë era njerëzve të qerë, se ti pe meritojshe, ti pe meritojshe, perfekt, super. E, e, zhurmës qa mi bu? Të zhurmë? Sa zhurmë, po ka. Ua, i kje si me zhurma, si tërt noja, unë i kështë e ki, pst, s'ka lidhje, se është kjo paket, unë po ata me ta dhonë edhe këto, po tash nashta e ki pa zhurmë, qyre, kjo është një farë lodre, që njerëzve ju doket pakës, ashtu, hajgare, po kjo është lodër që kur të portë bën kështu. Po pse, edhe nuk një zhurma, që, a, që ta vërtetoj unë, prit, të portë dhe unë një herë, qyre ti, a një zhurma, jo, jo, vërtetojsh vetë ti, që tash, ne ti, erdh, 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 në kohë. Po, zoti ka zëma një me zhurmën? Ja, zhurëm jo, valla. E, jo, kjo është normal, se nish. Amo era, ku, ku era katastrofë. Pa, normal, era, qysh era, cila era? Era! Era mu, era po, era kuku, era, era kuku, era tavan, kuku, era, ose. Ja më se s'te ke ma. Opa. Ku je bro? O, ku je lule dosti jem? Valla veç erdha mi marrë do krema edhe ja Kadal, kadal. Qa? Ku? Qa ku? Hajde, hajde veç pak shtu. Qka? A din dikush me ma spjegu çka ka bohet këtu si në bashqe t'babës, si në punë të shtetit, hin kur dush e del kur teket. O, Ibrahim menaxheri, a ke nisë me majtë evidencë ti, a? Jo, valla evidencë hiç, kjo punë veç po evidente që sa javë je tu vonu lule. Po jem tu punu, po që s'po bëhet me të kallzu, hajt sot, hajt sot, meta pa të kallzu. Qa ashtu për hajr koft? Pa, ti mas pari çudi që se paske marrë vesh prej lirisë? Ma lule dosti jem mos më thuj. Çka mos me thonë? Ma ma lule mos më thuj ma mirë. Çka more mo? Që ki gjetë naj kon lule ma mirë, del edhe mos ma thuj hiq. Po çfarë gjetni më po kush o tu kqyr me gjet po as që jam tu lyp. Jo, E, më qata, çfarë? qata, ma bo hallall se nashta ndërpreva se ke tu thonë diçka. Hajde, Jo be mos tani, mos tani, um, kështu. E kom qenë një biznes. Tri. Ma mos më thuj. Po de, kom qenë një biznes treg online. Po a, kësi që, që shesin vin gjinja blenë online a? Qa ashtu edhe që porosisin, qasi. O, qa më pëlqen ai lule për një me, bash shpesh hi edhe këqyr aty që e nisin senet, knaqet njeri të këqyr. Eh. Qasi a? Po a, Po, valla. ani, mira. Super. E, kështu nështë tash që ja ki nisa nej, nështë këtë punën këtu s'të me lona, a din? Kush bre? Unë e me lon punën në ambasada kur? Jo, me qëfar po pse unë më i dyjat edhe këni dhe nej? Qa ata doste jam veç hikmat i mu që ta për tjera mos ki gale. A, po boll me që dost? O, krya ver, hiq mos e ki gale të këtë punë. Ani haver, o zoti O, ma. ky bejaran, hiq mos tanin të veç, vazhdo, puno, anej, bile bile që duhet naj punëtor, a din kisha ardhë, kisha nimu atje naj sen, a din sa mja nis. Ja, s'kam nevoj, nuk kam nevoj, e kam Jamesin për këto punë, mja nis më knaqi. A njëri që pas ke Xhemalin. Pse qa ki ti kundër Xhemalit? Jo, s'kom kundër ti, veç tuk që Xhemali që aty ai biznis veç ka dështu ala pa ja nis, le lule. Allah hile. Po ty. Pa është zoti, po që ku kem rriti shkaku i Xhemalit? Po i lule, ti, a i ka din që asnjë aplikant nuk është mos Po që ku mi baj, Xhemali s'u një zhagit mi pru këtu me zor. Jo, s'u një zhagit, po ti, Për që ata thish, hajte qeli edhe atje një biznes që nuk i dihet, e, edhe këtu edhe atje. po hajde lule ti ma mirë po në edhe këtu, rredhe këtu, a peshe, që, që s'po jeti as aplikant as po ka, po një me Po, s'kam çka mi bo. Ju, a? E, naj punë kështu për dostin aty, a, kështë mujtë më ma gjetë pak. Mm, boll jena, tepër jena, s'kam nevoj. Oj, lule, po është zotin që s'më len që to lule. Nuk jo, mëre, unë e vi, po çka ki? Po lule, m, Aj, tash qyre, që më vynë bash bash naj punëtor, a din, kur ti marrim kam, të mujmë të marrë si sigurim, si këtu që e kena nëntorin, ti atje. o, sigurim, depoest, kam jënë gji, qka dush, veç t'jemi bashkë që aty lule, apo kupton? U Mos bo, ndahmi. U bo, dosti jam. A, u kry, U bo, jaran. Haver. hajt, Hajt. hajt lule, veç mos e harro, mos e harro dostin, U a? bo, dosti, veç puno. Hajt, Hajt. dost. Tung. Që punë qino në kësaj ambasade keni lujt. Që keni bo, mëre? O, ku kem qa me po vallaj? Që lule? Që keni të bo? Aplikanta jo, qa me po tjetër? Njerëz nuk po ka, s'po vjen, s'po del kërkush hiq, veç do pacientat ai lo pa jem. Dëntor, mos na mutej. Më fali! Qështu? Qa ke të bo? Ë, tu lu qorraz. Qysh më në qorras? Haj me det, haj. Ej, që po shkon biznesi mëre? Mirë, valla, mirë po më shkojnë, se e kom nis, mirë po shkojnë. Ej, që ki nevoj për punëtore, po ta dreqi, po, m- po më harron ti dhënona. Jo, be mos tani se thirri, ku të harrojnë e ty? Qere, bre, mas tani se thiri. Vesh të provokova se unë kom një që ki marrë punëtore. Ku bre keni që ku marrë punëtore? E, mu së miksen. As mu s'u miksen. Qysh më një vend se marrë me thonë, oj liri, a mos ki nevoj edhe për një punë ti shkon punon me njerëz të huja? Mu dosh më marrë. Jo, mare, pse ty e mu do të më E marrë. pse ty po e mu jo, a? Pse unë e kam shoqe që mati? Po dhe unë e kom shoqe mare, E edhe qa hes kam ma mos bajne? u mlo ti e me si me dy dur çmajta. E të mërë këshyre vetën si thes. Po ne, po jam trash pak, tani çka ka lidhje. A, a din qysh, më sheni ju syt, unë e po më shefna, po duj edhe unë një loj me juve, dhe kush të më gjanë, e marrë në punë. Ha? U kry. Hajde. Ka dal veç, prit bom gati. Një, dy, tre, sillnu, sillnu, sillnu. Më shefa! Kuku, mo, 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 mo se s'ka qef. Mo, mo i takum. Mo se s'ka qef është pakës son tripa që po thojnë ta trit. Kur gjo, Sadik, ky është ai ylli që të kallzova, ylli i vogël lart në qiell. ti ka- Po lidhet me ty se për ishe çut ta natën çto e lidha dhe Ah, po. Kom ardhë se po kam shumë problem me insomnien. Po flej vlla ka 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 tri ditë. Tana kur po bi, po flej pak, me njëren po më del gjumi. Po normal, bese rutina ditës e tash e pak ngarkesa, dinamika, puna. Çka punosh ti? A jam e punu s'punoj sa vlla. Qysh punosh ti? Çka po ti ton ditën e gatë, natën e gatë, mësu qelin hava. Dal klaba, qështu me dosta, lujm që si farë video lojra, që si sene. E, përpara janë kondo lojna tjera, tash pas kanë ndoshtë këto video lojnat. Mirë, me pish ka pish? A me pi, si ke shqiptarët? Kafe, energy drinka, që si tosta, që si sene. Po, lor. Kafe dhe kafe pish. A sa kafe pish ditëve shtu për seri, po më intereson mu për Kafe. për veti me ditë. I pi, 7, 8, 7 8 kafe. po. Energy drinka? Energy drinka ma pak, valla. 2, 3. 2, 3. Bëre bot. A, qa po thot? Qa Po thot, që që se pas ke insomanin, po ti koke vetë inson manjak, po thot. Që po menon? Shqip po menoj, qysh më shka po menoj, qysh po menoj, ka po ndjeni këto, ka po ndjeni këto energji, po qato ti pa gjumë, qato pa gjumë, që. Ja bre pa stres se e kom provu sen s'kom pi një dit, edhe tan natën, tan ditën s'ëm kom flajt burr. Njëjtë apet, a? Njëjtë. Ngo ti basrin, kap puno me hill të ton ditën, të kallzoj unë ty, ka ora 9 në aksham, veç ku t'ja nis me tra blenda, u, u, me të mshel syt, të kallzoj unë ty qysh, qysh lodhë, qysh flojsh. Po thua. Po thot, normal që po thot. Po thot. Gjoma bre, gjoma, gjoma në ilaç në një të fort, kështu që i ki ti se marova burr që tri dit pa gjom janë, mo Po ilaç të fort, po do një ilaç të fort, a? fort kështu. Ha, perfekt, ty tash ka qosh, ty mas derës e ki një ilaç që ma ka pru ta zeq, ta zeq e ka një produkt ai punon me Austri, punon me Kroaci, punon me... Kom punu dhun me to, përpara kom punu më... Po s'më rëndësi ngom, ku qipoj stup skres të kallzojnë ty, ka keni këto kafe, keni këto videolojna, këto këto energy drink apo punon si flaj si njeri, si inson, majmun, hajvan, qyj herë. Edhe 83 euro i qezi qëtu dhe dojsh, dol dole për jashtë. Për çka? Çka për çka? 83 euro. 83 euro, ta pjedh unë një kafe, ta pjedh unë energy drink dhe të luj me, me dosta si lojna, tamamit. Ja s'ti jap. Që ti më parë të mos e mlodhë. S'ti jap more burr, gjoma një ilaç. Ani, Sadik, s'kibe që tash për një mas s'kibe. Ma, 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 Ja, me ja, Sadik, ma, ja, me ja, me Sadikin, Sadikin, ja, me- ja, ja, Që, që, u kry, u kry. Sadik veç pak. U kry. Ja, ja, se ti mu... U kry, që? U kry, normal. A hiç s'kina ilaç, a? Ez për jashtë atje. Më Unë jeta më. Oh, kjo pjesa më e mirë. Po, po, s'po muj. Që doktor pasaportën me vizë për dy vjetën ta. Ah, faleminderit shumë, e vlerësoj shumë. E mos ki gajle na për qit punë, jena për qit punë mos na ndrë. A shumë mirë Ibrahim. Si ke qenë? Po si me qenën e mos qefsha. Pse? Ajo kolegja këtu, ajo kolegja imagjinare, po qashtu ja nisa me fol me të si dost që më the. Po. Edhe? Edhe, qa me thonë, më gabile i erdhë mërzi pak. E, e, shikoj Ibrahim, më vjen keq që të them, por ajo kolegja jote nuk është imagjinare. Jo, vëllai, s'është mirë, vedim fort, hiç s'është imagjinare. Edhe? Edhe tash ja ka nisa ja me punu me një farë biznisi tjetër, a din, tash e shoh edhe hala ma ram, se di herë vjen, herë s'vjen këtu. Ja kërkuj hiç kjo do njëjë që me bo. Ah, jo Ibrahim, nuk ka, nuk ka, nuk ka, nuk është koha për për t'u mërzitur kështu, edhe për t'u dëshpëruar, sigurisht. Vetëm duhet t'i thoni troç se keni ndjenja për të dhe se doni ta kaloni jetën me të. Haj zotin e rujt, haj zotin e rujt. E pse të të ruaj Zoti? Hm? Po, s'un ja thamë në ashtu që kam ndjenja të dua, a din, kështu si, si, si qikë më konën e. Ah, po ajo si do ta kuptojmë ndryshe atë? Si, si do ta kuptoj që ju e dashuroni? Jo mre, to të ti që se kupton, e kupton mirë fort, po s'pe han me hongër, s'pe han se. Po mirë o burr, atëherë thuajni troç. Sepse keni ndjenja për të, sepse e dashuroni shumë, jeni të lindur për njëri tjetrin dhe ta kalojmë jetën bashkë. Po dhe që shtu pja thëmë si në film Skënderbeut, si në filma Shqipënisë, kam ndjenja që s'un ja thëmë kështu. Shiko, uh, Ibrahim, nganjëherë gjëra duhen të thohen direkt. Rregull? Që të mos të ketë keqkuptime pastaj. Ajo mendon se ju dëshironi ta kaloni një natë vetëm me të dhe se nuk e keni seriozisht, ë. Ashtu, po, shi, vetëm pak, më leni t'ju sqaroj këtë. Ajo mendon ashtu, që ju të dëfreheni me të. Po. Dhe ka frikë se ajo mund ta humbë shoqërinë mes teje dhe asaj. Shiko, dëgjo tani. Andaj ti bëhu më i sinqert dhe thuaj asaj, shpreje atë që ti e do dhe besoj që do pranoj. Po thua? Mm. Ti qastoj zhe qështu në fillim o burr, po më shtisha aty ja dëst, ja haverën e me, me fol me ta, qastoj zhe qështu në fillim? Po ju vetë more tha se është imagjinare ajo. Po thash jo, që, thash jo imagjinare, po ti, ti psikologjene në një qifsha, ti që të punë dasht me di. Po mirë, atëherë i thoni se e dashuroni dhe besoj që do pranoj. Thoni siç të doni. Si të shoh mi thonë, me njëherë. A, jo, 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 nuk bën ashtu. Nuk bën ashtu. Duhet ta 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 gjeni momentin e duhur dhe kohën e caktuar. Shikoni, nuk shkojnë këto punë kështu siç mendoni. ju. Thua? Po. po. E çka me bo tash? Ta jap një ide. Haj. Po sikur ju ta ftoni në një darkë solemne. Hm? Nga ato darkat madhështore. Shikoni, për shembull, uh, ase darka me verë kuqe, uh, një shampanjë, një pjepër e pre në rriskë, sik, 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 po, sik, po, tani kështu, pas, pastaj pasi të voket pak muhabeti, po, në biseda, kujtoje ndonjë moment të bukur me të gjatë punës që keni kaluar këtu, ditën e parë kur jeni njoftuar si ja ke zgjatë dorën, si je prezentuar, dhe pastaj duke biseduar del në temë dhe ja thua atë. Po, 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 më pëlqen bash çka po thu. Bash, sa duhet doktor që tu se... Shikoni, nuk... Ja, ja, po kom qef, po kom qef, bile, ja. a din sa, sa mos me thonë një, një kafe. Uh, jo, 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 nuk duhet asgjë, nuk duhet asgjë. Kjo është po nga ordinanca. Jo, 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 prish, po kom qef, po një po shikoni, shikoni, nuk duhet asgjë. Unë, edhe këtë tretman nga unë e keni kështu falas. Edhe për vizën që ma bëtë, ju falenderoj shumë, jam mirënjohës. Qysh tash e një, tash aty punën të se peshe. Ku ka ndonjë... Gjuhesh aty e hek e fshine, e liria se len, vëllai ku me di çka me thonë, nuk e len me bo me pa aty, si me pa shfaqjen i duhet. Mirë, jo, mirë. Dhe fus këtu. Ani, merre, merre me veti se edhe duhet. A mund ta marr edhe një kimik se... Merre, merre se kena, kena, kena. Faleminderit. Faleminderit shumë. Hiç kurgjë. Tinka! Qysh po të shkon? Shumë mirë. Bravo, kur të kish gati qatë listën që të kom thonë sot mëngjes, dërgoma. Listën gati e kam. Ani qa po pret pra? Tash jam tu i porosit krejt produktet e gjirafës, gjirafa mallit, krejt me ren. Mm -hmm. Mirë ka shkon deri tash, jam te produkti i 34 me radhë. Qysh mi je tu i porosit, s'po të kuptoj. Po de po, a më the që na duen krejt produktet e gjirafës për mi pas në depo. I ke porosit krejt online, a? Po. Kush more të ka thonë mi porosit qetu? A jau ke dhonë me numër, me adresë, me po, krejt, Po, ja kom dhonë krejt, ja kom dhonë numrin e zyrës, emailën e zyrës, krejt. Që e bile njona, njoni kamion ka ardhë, tash edhe tjetër pritet me ardhë. E qysh, Qysh more po menon mi pagu krejt këto? Me cash. Ku mo të pas ke po? Qëra, në jo me hapë. Bol! Mshile, mshile. Te hapun, mshile. Ku qysh mi pa... Ku, ku, kush more të ka thonë? Po ti mu dok që qashtu më the. Kur more të thash, kur? Ani pra mu paska dok që ta kom lexu mendjen. Allahile, ama... Po normal, normal që duket se nuk më ngon. Ata gjirafës për me konfirmu porosin. A të lajmërona? S'ka ba, s'ka... Alo, përshëndetje. O, hajde për hajr, hajde për hajr. Më fal, kush është? Jam një konsumator i nderuar, jam i interesuar për një lule online. Ibrahim, ti je, a? Idrisi thonë, po lule, une jam veç tash të kqyri apo të bën telefoni. A dalim sonte në darkë? Aj, pash zotin lemrat, po çfarë darke, pash zotin harro këtë darkë. A qifsha psikologun e nonës. Çu për një sekond anuloj krejt porositë që, që i ke bo, ose ki me fluturu prej këtuhit. Mos më thuj që keni me, keni me më çu dikun për trajnim jashtë. Miau. Shefi. Ku pe qenë unë? Që sa që ke gjendje qështu? Vallai Xhemaj nuk e di veç kohëve të fundit është vrejt një farë rrallimi, a din. Rrallimi, a? Po më doket jeni rrallu ju se? Jo, shef, na jena tu e bo punën qysh duhet, po shka me bo që s'po ka aplikanta? E për në niqkën. E, Xhemal, qa do me thonë kjo për neve? Që do me thonë? E shajzë me të blumën. A? Mot me lula, liri. Po që interesant, në BSI-ja po ka punë shpic. Ball, ball, që të gojnë? Mas pari do të me provu, diçka të re. Ju mas pari. A ju ka shku menja me bo naj reklamë? A naj publikim a diçka, a naj EPP-a? Kur një ju? Që unë këtu, shef jam, kur nuk e di për cilën ambasadë punej. Po shef, veç na ka dalë zoni që po refuzojnë viza shumë. Ma? Bro? A, jo, s'di. Jo be jo, jo ngam. S'është ajo, nuk është ajo. Duhet me provu diçka me do ide pak ma të reja, me provu diçka të re. Nashta, duhet me marrë me ly këtë vend, nashta, nashta me ly, një renovim me bo, duhet, ju, pa, uh, humron me, qe, he, qe ideja, he, çdo i dheti aplikant e ka aplikimin për vizë pa pare. He, jo, jo pa pare. Aplikon për vizë e merr sigurt për 3 vjet. Rrrt në Evropë, le të shëtiten. O s'bon o shef, se do na shtyhen cili me hi dheti. Qy be... Ani, i bra kina ide ti? Po, po, Xhemal, po menoj, nështë e shkon mirë, a din qëta që ajo kena refuzu vizat, a din? Po? Mja u bo një farë lehtësimi, a din 50% ma lirë, herën e dytë kur të vinë. Xhemal, edhe unë e kom një ide, për shembull, që se i kena refuzu 5, 6 falas. Ide, po, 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 që se ide, që shtu ta që se ideja shpërblime, se ne, me ardhë njerëz mu interesu. Jo, jo, që jo, që s'bon, veç pe çelim një kësi farë zyre për readvesim dhe reintegrim. Çka o kjo, shef? Çka o kjo? Kjo është si, u mu kap një ditë një broshurë në kom. Pe çeli, për sho, po shumë, riatdhesimi dhe reintegrimi i shoqënisë kosovare. Dhe ata që kthehen, ju kallzojmë na thon, ku jeti, kush jeti, unë moler, moler, moler. Shvajc, shvajc, edhe mi do njerëz mi organizua. E që s'dhezas kjo, shka me bo? E, që s'dhezas kjo? Se cilit e nonat e veta.